Të rinjt kanë filluar të ndërgjegjësohen që qëndrimi në përbarët e qytetit nuk sjell fryte. Një pjesë e mirë e tyre ndjekin studimet në shkollën profesionale Beqir Çela në Shkozet. Në këtë shkollë ofrohen 4 drejtime profesionale, të cilat janë shërbimet e transportit, elektromekanika, hidraulikja dhe teknologjia e informacionit dhe komunikimit. Drejtori kësaj shkolle, Zoti Fabian Saraçi, shprehet. Atëherë, në shkollën profesionale Beqir Çela është një strukturë shkolle 2+1+1, e cila jep mundësi nxënësve të zgjedhin nivelin e parë, të dytë dhe të tretë. Mbas të parit mund të largohen të gjejnë punë dhe mund të ofrohen nga tregu i punës, të dytë dhe i treti. Në shkollën tonë, mbas mbarimit të shkollës, nxënësit gjejnë hapësirë në tregun e punës pasi kualifikohen me kompetencat e të caktuara dhe si i vlejnë për të pajisur me një certifikat të nivelit të tretë nga shkolla. Sipas statistikave që kemi, domethënë rreth 70% nxënës të shkollës sonë, sipas profilit që kemi, janë të punësuar nëpër subjekte ndryshme të rrethit të Durrësit. Ndërkohë, vetë nxënësit, të cilët ndjekin këtë shkollë, thonë që këtu ata mësojnë shumë, jo vetëm në teori, por edhe në praktikë. Ky mësim ndihmon ata në të ardhmen, që t'i japin dyert në tregun e punës, për profesionin në të cilin diplomohen. Unë në vit të 4 kjo shkollë, jem të degës automekanik. Përfitimi jonë është në këtë të rogë si majmë bazën e materialeve duke studiuar në teori dhe praktik. Është një shkolla si ka dhe praktikën shumë të vlefshme, duke hapur dhe duke parë në praktik. Tu, ku jemi atë më të momentalisht, kemi shumë përparime të javën diçka në jetë, ose të dalim në një biznes sa më të vogël, ose të kemi dhe një biznes sa më tonin personal. Jemi shumë të kënaqë për këtë shkollë ose këtë profesion që kemi zgjedhur. Jemi në vitin e 4, jemi për automekanik. Këtu është normal se kemi ardhur për profesion, është një degë shumë e mirë, ke mundësi të shumë ta punësimi, pavarësisht pastaj varet edhe nga ajo aftësia nxënëse, sa është i aftë, sa do nxënësi që ta ushtrojë këtë profesion. Në vitet në vazhdim, drejtori Zoti Fabian Saraçi dëshiron që kjo shkollë të frekuentohet edhe nga gjinia femërore.